Ato janë një çift shumë i njohur, ndërsa jo është bërë nën për herë të parë. Bëhet fjalë për Gabriela Union. Aktoria dhe bashkëshorti i saj, Dwayne Wade, kanë mirëpritur në jetë fëmijën e tyre të parë nëpërmjet një nëne zëvendësuese. Çifti i famshëm ndau lajmin e bukur të enjtë në një postim në Instagram. Një ditë mrekullueshme. Jemi shumë të emocionuar që fëmia ynë mrekulli erdhi në jetë mbrëmjen e kaluar nëpërmjet një nëne zëvendësuese. Data 7/11 do të gdhendet në zemrat tona si dita më e bukur, shkroi aktoria. Union dhe Wade janë martuar që nga viti 2014. Vajza është fëmija e parë i 46 vjeçares, ndërsa Wade ka 3 fëmijë nga marrëdhëniet e mëparshme: Xavier Zekaria, 5 vjeç, Zion Malahi Airmins, 11, dhe Ziare Blessing Dwayne, 17 vjeç. Duket se pjestarja më e re familjes së tyre ka shtuar edhe më shumë dashurin mes tyre.